mendoj se është vend ideal për dhurata. Vijnë të gjitha gjenerata, duke filluar normal prej fëmijëve deri tek të rriturit. E përmende viralitetin, kështu është bashkë me shikuesit mi pa dhe disa prej produkte, ndoshta cilat janë ma të kërkumet edhe që kanë ardhur, kështu t'ju kanë treguar, kemi pa qëta në TikTok edhe a mundesh më na ndihmu me gjetë? Po, është termosi i ujit. Ndoshta i ka bërë kurioz punat që janë me figura, është diçka ma ndryshe se cilat i kanë pa. Mandej janë edhe këtu skushet që ka pas interesim të madh të fëmijëve, po ashtu edhe të rriturve. Janë këtu me figura të ndryshme. Po, ju kanë treg ndoshta edhe figura të ndryshme. Po, puna e figurave. I përmendëm fëmijët që sa herë dhe unë edhe në hyrje i përmenda, po shohim që ka shumë produkte për fëmijë. A janë produkte që i blejnë mas shumë të fëmijët, apo ka edhe për shembull mosha të ndryshme? Se po i shohim që ka edhe shumë figura, nashta kjo është që i tërhek ma shumë. I tërhek ma shumë edhe të rriturit, për shkak se edhe nëse është në figurë e vogël kështu me pa diçka. Përdoren edhe si dekorative përveç fëmijëve, dhe më thonë edhe prej moshave të tjera. Po, tash kur jemi në fillim të vitit shkollor, a na tregon a është përgatitur xhimive për këtë periudhë kohore? Po, xhimive është përgatitur. Kemi të gjitha produkte shkollore, duke filluar nga lapsa deri tek çantat. Ka produkte të ndryshme, ka lapsa të ndryshme, çanta të ndryshme, ngjyra, ka me fletore, lapsa, çanta me figura të ndryshme, edhe fëmijët janë. A është tashmë fluksi më i madh i fëmijëve para 1 shtatorit? Po është më i madh, se i kam pa edhe përmes internetit. Mandej i tërhek puna se janë ma të veçanta, ndoshta se qysh i kam pa në dyqane tjera. Të i shohëm bashkë me Ensarin, ndoshta edhe disa prej produkteve, po i shohëm që janë shumë atraktive, sigurisht që gjithë fëmijët, edhe na kohën tonë Ensar kishëm dashme i pas të produkte, po shihet që janë produkte që bojnë edhe më atraktive mësimin edhe çfarë do lloj aktiviteti që kanë. Përmende shumë mirë edhe tek çantat shkollore. Dim që afër është edhe libraria Dugagjini që po i shpërndan librat, kështu që sigurisht që ju duhet edhe çanta me pas me vete dhe shkojmë i shohim për nga afër. E shohim që ka çanta me figura të ndryshme, edhe sigurisht që është një ndjesi e veçantë për krejt nxënësit, sidomos ata të klasave të para që vetëse i fillojnë mësimet për herë të parë tashmë në shtator. Përveç fëmijëve, a kanë cilat ndoshta kërkesat më të shpeshta të fëmijëve? Ka kërkesa të ndryshme, varet se çka janë të interesuar me blej. Ka kërkesa edhe për dhurata, sepse mendoj se është vend ideal për dhurata. E gjejnë veten thuajse krejt gjeneratat të xhime.